Më u dha qatje, ku nga jo me, ej. Mos përshkem shumë po është, ome. Në nova qëto rafalit më s'ka dhe ju? Jo bu, s'ka atë më të bëshot. Shumë poshtë kemi ardhë, ej! Vëtër, që më ru? Ani me, a? A shë kje qëtu ato? Në shë e qëtë? Shë shë dhe poshtë, e? Onë hinë që të lajna? Ha? Onë da minë duhu? Po ko bëjë në kësë të rohë, është në ndreja minë për në? Ha? Ha? Qysh? Onë da, dysha me. Ku e dhije, pas ka ferra plotë? A për shumë e shumë uva, ne? Ha? O, ba. A unë dalë, shëj? Ha? A përdo është degonë? Ha? Me ko qitë me të mëro, mënë? Kërë për me të mëro? A më shpeci e kje. Put me kong, o kjo. Kua? Qe për ngrejsh? Kua? Thank you.
calçados, ei! Adeus calçados! Já tem, não, puxa, já é o coldra, já tem. Já estou doido, já tem. Já não é mundo de medalha. Oh, é de comerá melhor aqui. Mas que a mirá, cá para mim te esmalha, então se cá. Para poder, eu onde estou lá? Onde estamos cheios? De repouso estou lá. Onde estamos cheios, não é? Que neves são lá, sei que não é onde. A que é isso? Chuchou, maeira. Até acho que é que chegou. É, isso foi que a gente fez. Está? E aí, meu irmão, olha, para lá, é um Ei! Mas depois que é o asfalto? Eu, fala o asfalto. Tem uma solda ali que é. Calma, não sei. Ah, este é Tchau, mais. Cachai, Lugina. Cachai, o Malion, em Brutti. Pode dar? Corrinha, tá aí o Dato. Vai me dar um chapinho, ó. Acaba do Lugina. Não, tem nada lá. É, tu mora com o Dio, né? Mas que é o lá é? Não, é para na coisa, não é para lá. Como duas? Ah, não precisa de chatinho, mas é o lá de instrutor de vez. Dá de chatinho alto a vez. Ah, é teto. Se pedi uma turma, não sei. Yeah.
thot. Mërësa telefonin, po. A e lotë, po? Jo, për qafa. A qafa? Kjo është lemë i ronë, zarena, me këta. Ka, ojë se di ju me hesti.